shumë i rrethe, kishim gjithë shkan kontrol, qërkullimin, posedimin, edhe mënyra se si e kishim përgatitur takimin, gjitha ato hapësira që po i krijonte kundështari, do me thonë po i mirëshim shumë mirë. Personalisht mendoj se kundështari klasifikimin a gënjen, sepse vërtet ka futbolist cilësor, sidomos në aspektin individual, futbolist të cilët din bëjnë diferencën. Unë të shkuam në momentin tonë më të mirë, arritëm të tregojmë karakter dhe u këthujem shumë shpejt dhe erda ja që me që të shkonim në mes pjesë me një pas taj edhe ajo goditja nga uti që ndoshta e kishim të pregaditur edhe atë, por ja që ndodhi pranuam gol. Më pëlqej grupi në fakt sepse po tregoj karakter, nuk po dorëzohet në asnjë moment dhe po luftohet deri në fund. Në momentin që arritëm të barazonin, pastaj ndoshta duke kërkuar edhe fitoren, mund të rrezikojmë që ta humbim në takim. Është një pikë e fituar apo dy të humbura? Në fakt ndeshje luftuar, një pikë e fituar për shkak që edhe kundështari e shof duke u komponuar si grup, ato që thash, sepse vërtet kanë cilësi në fazën ofanzive dhe mendoj që do tjetë një kundështar shumë i vështirë për të gjitha skuadrat në kampionat. Jo vetëm skuadra e Kosovarit, të gjitha ndeshjet po tregojnë se janë të vështira dhe nuk ka në futbol ndeshje të lehtë, e sidomos kur përballemi Shkëndijën që është motivi ydifisht nga kundështari. Ne duhet të vazhdojmë, të punojmë, të përgatisim skuadrat. Këtë ndeshje duhet të arrojmë sa më shpejt, sepse për 2 ditë na pret ndeshja tjetër, se duhet ta përgatitim në formën më të mirë për ta fituar takimin.